pse disa njerëz I duan më shumë mushkonjat. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. E keni vënë re ndonjëherë se si mushkonjat piçkojnë vetëm disa njerëz, ndërkohë që I injorojnë të tjerët? Nëse ju bëni pjesë tek grupi I parë, atëherë duhet të fajsoni së pari prindërit për këtë fakt gjenet dhe grupi I gjakut janë dy nga arsyet kryesore përse disa njerëz janë më të preferuarit e mushkonjave. Përveç tyre, janë edhe disa arsye të tjera që mund t'i gjeni më poshtë. Jeni 7 zënë. Mushkonjat femra, ato që piçkojnë më shumë, kanë disa receptor special nervor që I ndihmojnë të nuhasin bioksidin e karbonit në mjedis. Çfar lidhje ka kjo me 7 zënin? Një studim I vitit 2002, I publikuar tek revista The Lancet, zbuloi se gratë në javët e fundit të shtatzënisë lëshojnë 21 më shumë sa u dy se bashkëmoshatarët e tyre që nuk janë shtatzën. Hulumtuesit shkencor mendojnë se kjo mund të arsyeja përse gratë shtatzëna që morën pjesë në eksperimentet e tyre tërhoqën dy herë më shumë mushkonja, edhe mushkonjat u duen grave shtatzëna në tremujorin e tretë. Dioksidi I karbonit nuk është arsyeja e vetme përse gratë shtatzëna I tërheqin më shumë mushkonjat, ato gjithashtu lëshojnë era të paqëndrueshme që tërheqin mushkonjat, thot profesoresha Harrington, tek Universiteti Cornell. Kulloni në djers. Gjatë aktivitetit fizik sekretohet më shumë acid laktik, I cili kur kthehet në djers I tërheq më shumë mushkonjat. Temperatura e trupit gjithashtu mund të luajë një rol të rëndësishëm nëse po djersini shumë. Keni grup gjaku 0. Ashtu si që ju keni aromat e preferuara, edhe mushkonjat kanë të ashtu quajturat preferencat të tyre, dhe një prej tyre lidhet me atë që rrjedh në venat tuaj. Një studim I publikuar tek revista mjekësore e etimologjisë zbuloi se mushkonjat tërhiqen më shumë nga njerëzit me grup gjaku 0, të cilët si duket janë të predispozuar për të lëshuar aromat të caktuara që janë tërhejse për mushkonjat. Sa po keni pirë një birë? Nuk duam që të hiqni dorë nga bira, sidomos tani në verë, megjithatë duhet të dini se kjo pije tërheq më shumë mushkonja. Një studim I kryer në Afrikën Perëndimore zbuloi se meshkujt që pinë bira ishin më preferuarit e mushkonjave. Një tjetër eksperiment I kryer në Japoni zbuloi se mushkonjat tërhiqen nga njerëzit që konsumojnë alkool. Megjithatë, arsyeja pse ndodh një gjë e tillë është akoma e paqartë. Gjenet ju bëjnë më tërheqës. Një studim I kryer tek binjak identik sugjeron se një mekanizëm I fshehur gjenetik mund të ndikojë në faktin që disa njerëz I tërheqin më shumë mushkonjat. Shkencëtarët britanik kanë zbuluar se disa njerëz të caktuar prodhojnë substanca natyrale kundër mushkonjave, një veçori që duket se kontrollohet gjenetikisht. Si t'i mbani larg mushkonjat? Nuk keni ç'bëni. Vishni rroba të lehta në copë dhe ngjyrë dhe gjeni spray kundër insekteve me përmbajtje limoni ose portokalli.